Marrëdhënia mes raporteve të Bucit dhe Sandianës është një nga temat më të përfolura ditët e fundit. Pasuris në shtëpi e fejuara e Bucit ndërroi lojën e tij, por jo me dëshirën e tij. Ajo kërkoi që Bucit të largohet nga Sandiana të vazhdojë lojën i vetëm, e kjo kërkesë bëri që Bucit të distancojë nga Sandiana. Por pak ditë pas kësaj kërkese, Buci u afrua pranë Sandianës duke i thënë: "Më ardh Verona edhe një herë, të kap për flokësh." Ky gërcënim duket që i pëlqeu shumë Veronës, pasi ajo po menaxhon Instagramin e tij dhe ky është postimi i parë ku Buci shihet pranë Sandianës. Gjatë spektaklit pranë të Big Brother VIP Kosova në shtëpinë e vëllait të madh, është futur befasisht gruaja e Bucit, Verona. Ajo e ka marrë Bucin në dhomën e sekreteve derisa biseda ka nisur me disa mendime të theksuara. Nëse pyet për familjen time, babai do desh me ia blej një televizor të ri se të parin e ka thyer. Ka qenë komenti epik i Veronës, duke treguar se si janë ndjer familjarët e saj sa i përket lojës së Bucit. Më pas ajo vazhdon: "Nuk kam besim tek ti. Unë e di sa shumë ke luftuar që të jesh me mua. Dhe sa pengesa e kemi kaluar për të qenë së bashku. Premtimet që ti kam dhënë para se të hysh në Big Brother, asnjëherë nuk ta kam thyer." U shpreh me tutje Verona. Hyrja e Veronës brenda Big Brother VIP Kosova vjen pasi Sandiana dhe Buci janë dy nga banorët më të afërt me njëri tjetrin brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova. Ata e konsideronin njëri tjetrin miq, por në video dhe pamjet brenda shtëpisë nuk dukeshin të tillë. Në një video të publikuar, Buci shihet duke prekur të pasme të Sandianës dhe ajo vendosi të mos reagojë për këtë. Sandiana dy prime më parë ka dërguar për të dashurin e saj jashtë shtëpisë, i cili ka dërguar dhe një buqet me lule. Mbas hyrjes së të fejuarës së tij, Buci ka shkëputur marrëdhënien me Sandianën duke mos qëndruar më bashkë.